Sot jemi 30 qershor 2025, jemi në Shezë, bashkia Peqin, në blloqet masive që fermerët duarartë me gjithë duarartë të Shezës kanë ndërtuar prej vitesh. Këtu punojnë si familje, në grupe shoqërore, janë siç e shikon kjo pjeshkë e gjithë sot ikën për tregun e brendshëm. Çmimi sivjet në krahasim me vitet tjera ka qenë më i mirë dhe pozitivja këtu është sepse pjeshka nuk mbaron, si këtu si në Gjocaj, po është duar duar me fjalë e hershmja, e mesmja dhe e vona. Këtu konkretisht ndodhem tek një nga fermerët më të mirë që ka zona, është miku im, unë nuk po du t'ja përmend emrin sepse ai po na filmon në fakt, po megjithatë unë e kam mik, bindjet e kundërta nuk ndikojnë edhe në prodhim. Kështu që ai me PD-n, unë me PS-n, prapë se prapë është më i miri dhe unë do ju uroj suksese dhe sa më shumë njerëz të tillë, punëtor, jo vetëm për këtë zonë, por në të gjitha zonat tjera. Dhe ty si punëtori i Sajmirit, më i miri, të uroj gjithë mirat. Ju faleminderit për fjalët që thatë. Gjithë Sa mirat. keni mundësi, bëni çmos Gjithë mirat atë. për fjalët.